Mbrëma të gjithëve, zonja e zotrinj, jemi drejt për drejt me edicionin qendror të lajmeve. Jemi në këto minuta së bashku me zhvillimet kryesore deri në këtë orë të mbrëmjes. Në kohën kur qeveria ka shtrënguar dorën për shpenzime dhe investime dhe kur bizneset janë vënë përpara vështirësive të mbijetesës për shkak të krizës ekonomike, në buxhetin e vitit 2016 janë parashikuar të përdoren 1 miliard lekë të vjetra vetëm për rikonstruksionin e godinës së Ministrisë së Zhvillimit Urban dhe Turizmit e drejtuar nga ministrja Eglantina Gjermeni. Në kohën kur qeveria ka shtrënguar dorën për shpenzime dhe investime dhe kur bizneset janë vënë përpara vështirësive të mbijetesës për shkak të krizës ekonomike, në buxhetin e vitit 2016 janë parashikuar të përdoren 1 miliard lekë të vjetra vetëm për rikonstruksionin e godinës së Ministrisë së Zhvillimit Urban, të drejtuar nga Eglantina Gjermeni. Tabelat e detajuara të draft buxhetit paraqesin shpenzimet marramendëse për zyra të reja dhe ambiente më bashkohore për digasterin e Gjermenit. Përveç 1 miliard lekë për rikonstruksion, janë për llogaritur të shpenzohen edhe 100 milion lekë të vjetra shtesë për blerje pajisjesh informatike dhe pajisjesh zyre. Nuk është hera e parë që qeveritë vendosin për luksin dhe komoditetin e zyrtarëve të lartë të shtetit, edhe shtrëngojnë dorën dhe dërgojnë policinë që të arrestojë berberët dhe këpucarët për kuponin tatimor. Por në vite të vështira financiare si ky që po vjen, me balanca të brishta të shumë debatuara me Fondin Monetar Ndërkombëtar, është gjetur rehudhës të rikonstruktohej Ministria e Zonjës Gjermeni. 1 miliard lekë të rikonstruksionit dhe 100 milion për pajisjet janë renditur në zërin e shpenzimeve kapitale, aty ku klasifikohen investimet publike, që normalisht duhet të shkojnë për shkolla, rrugë dhe spitale. Kryeministri i vendit Edi Rama duket se ka dëgjuar kërkesën e opozitës gjatë seancës së ndjeshme parlamentare. Ai paraqiti sot në kuvend projekt buxhetin dhe paketën e re fiskale. Por qetësia ka munguar sërish sot në sallë, ndërsa Rama akuzoi opozitën se ka katandisur shumë keq financat e shtetit. Deputetët bllokuan foltoren duke bërë që seanca edhe sot të ndërpritej për pak. 60%. Nga foltorja e kuvendit, kreu i qeverisë Edi Rama deklaroi se të ardhurat për periudhën 2014-2015 janë 590 milion dollar. Në vitet 2014-2015, të ardhurat shtesë në krahasim me 2013-ën janë 598 milion dollar. Pra, më shumë se gjysmë miliardi dollar. Dhe nëse nga viti 2008 në vitin 2013 të ardhurat janë shtuar me rreth 359 milion dollar, është shumë e thjesht të bëhet krahasimi. Por kryeministri Rama ka shpjeguar se kush ishin arsyet që nuk u mblodhën të ardhurat sipas parashikimit në tatime dhe dogana. Nga ana tjetër, i detyrohem të gjithë shqiptarëve edhe një herë një shpjegim pse parashikimi ynë nuk u realizua. Spari, rënja e çmimit të karburanteve në bursat ndërkombëtare, rënja e të ardhurave nga renta për gjysmimi i importit të energjisë elektrike, rënja e sasisë së importit të cigareve. Rama tha se është përgjysmuar borxhi në krahasim me borxhin e marrë nga qeveria e kaluar. Kosto e borxhit u ullë në 2.8% të prodhimit përgjithshëm kombëtar, krahasuar me një kosto që në mesatarën e vetë në 8 vjet ka qenë 3.2%. Por situata në parlament u tensionua kur kreu i majorancës akuzoi opozitën se në 8 vitet e qeverisës së saj nuk diti të bëjë shtet. Ajo lufta kundër informalitetit që spatët këllqet ta mendoni, jo ta bëni, se ju politikat e shtetit i lidhnit me zonat. Lërja ta aty se janë tanët, leta majnë energjinë se janë tanët. Më mori një ioni, më tha pse doni taksa nga unë, unë ju jap vota. Është ioni ai. Dhe e bët Shqiprinë çorap. Pra ai s'bëni dot ju as luftë kundër informalitetit, pra ai s'bëni dot ju as shtet. Dhe e bët shtetin kashtë e kogjë. Sa po, Kryeministri Edi Rama mbaroi paraqitjen e buxhetit dhe të paketës fiskale në emër të Partisë Demokratike, mbajti fjalën ish-ministri i Financave Rit Van Bode. Ai tha se ky vit shënon rekord pasi buxheti parashikohet në rënje, ndërsa Rama lexoi apologjinë e dështimit të qeverisë. Tu fol për gjithçka, për të akuzuar dhe sulmuar opozitën, por jo për të thënë shqiptarëve se çfarë është ky buxhet, buxheti i vitit 2016, të cilin e presin me shumë
pa durim, qindra mira familje shqiptare, ky buxhet, si asnjëherë tjetër në këto 25 vite, për herë të parë, programohet në rënje, në krahasim me një buxhet, buxhetin e vitit kaluar. Dhe jo vetëm në vlerë reale, por dhe në sasi totale, në vlerë nominale. 400 milion dollar më i ulët, megjithse vendosen taksa të reja. Edhe vitin e kaluar dhe këtë vit, përsëri të ardhurat programohen më të ulta ose në të njëjtin nivel me ato që ishin një vit më parë. Kryeministri nuk u tha shqiptarve që në këto tre buxhete që ka sjellë për të miratuar këtu në kuvend, ju ka vendosur 430 milion dollar taksa të reja në vit. Neto, duke zbritur ato që i quajti përfitime për qytetarët. Dhe kush është përcaktimi i suksesit të kësaj qeverie në mbledhjen e të ardhurave, e tha përfaqësuesi i Fondit Monetar që erdhi në Shqipëri në deklaratën e tij se kjo qeveri ka dështuar në mbledhjen e taksave të rritura. Zonja e zotrinj, do të shkojmë drejt për drejt në këto çaste me punimet e seancës së sotme parlamentare. Një seancë maraton, duhet thënë, ka nisur që prej orës 10 paraditës së sotme, e po diskutohet gjërësisht nga opozita dhe majoranca mbi projekt buxhetin e vitit 2016. Në këto momente po mban fjalën e tij ministri i zhvillimit ekonomik Arben Ahmetaj. Shkojmë së bashku. 21.000 familje. 521.000 familje, më falni. Është gati 85-90% e familjeve shqiptare. Pra e majta shqiptare, PSLSI dhe kushdo që është bashkuar kësaj të majte, është në besnikëri të plot të misionit të vetë për të mbështetur të varfrin, jo për të bërë të pasur, po për t'i dhënë mundësi. Për t'i dhënë mundësi. Vazhdojmë të lutem. Koncepti kur ju folët për taksën e 6-15%, më lejoni me respekt për atë që thatë, por që ishte gjykimi gabuar, t'ja u korrigjoj. Ai që fiton 1 milion si korporat, tatohet 15%. Ai që fiton 1 milion euro si individ, si aksioner i asaj korporate, ka dhe një 15% mbi dividendin. Pra i vajte 25%. Statistika është kokforte, edhe është si zilja e mëngjesit për të na zgjuar nga iluzioni. Pra bie, statistika është një zile në orën 7 apo 6 të mëngjesit, që na zgjon gjithë nga iluzioni. Bëhet pyetje shumë të rëndësishme, jashtëzakonisht shumë të rëndësishme. Folët për shtimin e varfërisë. Unë e ti besojmë ke Banka Botërore, sepse ajo ka një mision për të luftuar varfërinë. Dhe Banka Botërore thotë që në vitin 2012, varfëria në këtë vend arriti kulmin. Arsyet nuk dua të diskutoj se do bëhen gjitha politike. Se varfëria për te politikës është realitet kur ndodhë. Ka filluar të ullet, men, dhe këtë shifër e kemi ndarë bashkë, shifër e rëndësishme. Ka filluar të ullet. Qofse do bëjmë debat sa shpejt është ullur, sigurisht që ka debat sa të duash, diku ke ti të drejt, diku ka mund të drejt, se me sa shpejtësi e ullim. Ama ky është buxhet i klasës së mesme. Ky është buxheti i heq nga qafa. Zonja e zotrinj, ishim me këtë moment të fjalës Ministrit të Zhvillimit Ekonomik Arben Ahmetaj në foltoren e kuvendit, ku pas një seance maraton e që nuk dihet ende kur do të përmbyllet, janë dy ditë seancash plenare, maraton, që po diskutohen nga të dyja palët lidhur me buxhetin e vitit 2016 dhe paketën e re fiskale. Jo vetëm diskutime, por edhe debate mes palëve. Mirë, ne do të rikthehemi sërish për të ecur me të tjera zhvillime të rëndësishme të ditës. Reforma në drejtësi duhet shoqërohet dhe me ndryshime kushtetuese. Gjatë një tryeze e zhvilluar sot në Tiranë, në këtë kuadër, u fol për ndryshimet e mundshme në dokumentin themeltar. Të pranishëm në këtë tryezë ishin ambasadori i Gjerman në Tiran, Helmut Hoffmann, si edhe i francez, Bernard Fitusi. Reforma në drejtësi duhet të shoqërohet dhe me ndryshime kushtetuese. Gjatë një tryeze konsultative zhvilluar në Tiranë në këtë kuadër, u fol për ndryshimet e mundshme në dokumentin themeltar. Ky takim ishte në vijim të disa tryezave konsultative të zhvilluar deri tani, dhe të pranishëm në këtë tryezë ishin ambasadori Gjerman Helmut Hoffmann, si dhe i francez Bernard Fitosi. Në fjallën e ti, ambasadori Gjerman tha se ka pritshmëri për një reform të përkryer. Duhet të kryhet një verifikim i plot i gjyqtarëve dhe prokurorëve, duke filluar nga maja,
si pjesë thelbësore një reforme gjyqësore në Shqipëri. Ky verifikim nuk duhet të përfundojë në një farsë të pa kuptim, thjesht si formalitet. Gjithashtu duhet të jetë qartë që instrumentet disiplinore duhet të përdoren vazhdimisht edhe pas këtij verifikimi sa herë këtë nevoja. Ndërkohë ambasadori francez kujtoi se reforma në drejtësi është një ndër prioritetet që Shqipëria duhet të përmbush për të bërë pjesë e bashkimit evropian. Shqipëria duhet të përmbush 5 prioritete kyçe. Ndër të cilat reformën e drejtësisë. Teksti i kushtetutës aktuale nuk lejon të arrihet objektivi ynë kryesor, që është sigurimi i pavarësisë e drejtësisë së domosdoshme për shtetin e së drejtës. Në këtë tërsi, drejtësia kushtetuese meriton të rivlerësohet. Të pranishëm në këtë tryezë ishin ambasador, gjyqtar, konstitucionalist dhe ish president të vendit. Përplasja e dy makinave në fush Bulqiz ka sjellë përpasoj dy të vdekur dhe dy të plagosur, njëri prej cilëve fëmijë 10 vjeçar, ndodhet në gjendje të rëndë. Ngjarja e rëndë ndodhi në aksin kombëtar që lidh qytetin e Bulqizës me atë të Peshkopisë. Dy automjete, një Mercedes-Benz dhe një Land Rover janë përplasur me njëri tjetrin. Sipas informacioneve paraprake të policisë, dy shtetase, Zylie dhe Sadete Kryemadhi, motra me njëra tjetrën, kanë gjetur vdekjen rrugës për në spital, ndërkohë raportohet për një fëmijë 10 vjeçar në gjendje të rëndë që pritet të niset me helikopter drejt Tiranës për mjekim më të specializuar. Policia ndodhet në vendin e ngjarjes, por besohet se shkaku i aksidentit të jetë bërë prania e akullit në rrugë. Një 12 vjeçare është përplasur për vdekje orëve të vona të mbrëmjes të enjtes në fshatin Arameras të Fushkrujës. Sipas policisë, mjeti që ka aksidentuar për vdekje të miturën me iniciale EV është larguar nga vendngjarja, por autori është arrestuar tek një jafërm në Fushkruj ku ishte fshehur. 12 vjeçaria ka qenë duke shkuar tek një kushëri që e kishte shtëpinë pranë rrugës, por është përplasur për vdekje. Sipas policisë së Krujës, mjeti që ka përplasur viktimën udhëtonte me shpejtësi të madhe. Grabitja spektakolare e automjetit të blinduar me 3 milion euro një ditë më parë nuk ka ende autor, por policia ka njoftuar se ka arrestuar 6 punonjës të kompanisë së sigurimit privat për mosveprim. Policia ka ngritur pika kontrolli në të gjitha akset kryesore. 6 punonjës të policisë private që shoqëronin autoblindin me para që u grabitën një ditë më parë janë vënën pranga. Sipas policisë, këta persona kishin si detyrë transportin dhe ruajtjen e vlerës monetare, të cilat u vodhën te enjte në mënyrë spektakolare, një shumë e cila mendohet të ishte 3.5 milion euro dhe që do të cohesh në rinës për të nisur jashtë vendit. Burimet zyrtare sqarojnë se të 6 policët privat u arrestuan pasi nuk vepruan kur në qafë kashar, afër kthesës së Laknasit, 5 personat armatosur qelluan dy herë në ajër me armëzjarri dhe goditën me mjetet forta xhamin e mjetit transportues, ku morën sasinë e lekëve që po transportoheshin nga eskorta. Ndërsa mjeti me të cilin dyshohet se janë grabitur parat, u gjet në afërsi të urës së Limuthit, tërësisht i djegur, ndërkohë që kishin marrë nga kjo eskort një armëzjarre automatik e poseduar prej rojes së eskortës. Një aksioni i përbashkët mes Europolit, FBI-s dhe policive të 36 shteteve ka shkatruar një rjet piraterimi informatik. Në operacion ka marrë pjesë edhe policia e shtetit, e cila ka sqaruar detajet. Sipas njoftimeve të saj, operacioni është kryer në gjithsej 36 shtete njëkohësisht, më 30 orë 2015 në orën 13:00. Shqipëria merr pjesë në operacionin ndërkombëtar kundër piratëve të informatikës, një aksion ky i përbashkët mes Europolit, FBI-s dhe policisë së shtetit. Sipas njoftimeve nga policia, operacioni është kryer në 36 shtete njëkohësisht, më 30 orë 2015 në orën 13:00. Duke koordinuar veprimet nëpërmjet Europolit në datë 30 orë 2015 në orën 13:00, u bën ndërhyrja në të njëjtën kohë në 36 shtetet pjesëmarrëse. Në këtë operacion, duke nxjerrë jashtë funksionit serverat, të cilat ishin objekt hetimi,
thuhet në njoftimin e policisë. Gjatë hetimeve janë ekzaminuar të dhënat e gjetura nga viruset Dorkbot malware dhe janë identifikuar 1427 ndërhyrje, me shtetas të prekur në 225 shtete në mbar botën, si dhe mbi 480.000 IP të infektuar nga këto viruse, informon policia. Operacionin ndërkombëtar Dorkbot malware u organizuan në bashkëpunim me Europol dhe FBI-n, sektori për krimet kompjuterike në drejtorinë e policisë së shtetit, si edhe prokuroria rrethit gjyqësor Tiranë. Procedimi penal u regjistrua për veprën penale të ndërhyrjes në sistemet kompjuterike dhe keqpërdorim të pajisjeve të parashikuara në kodin penal. Policia bashkiake në qytetin e Vlorës nuk ka kapacitete për zgjidhur në të njëjtën kohë gjithë problemet që shqetësojnë qytetarët. Kjo është përgjigjja për ankesat për trotuaret dhe hapësirat publike të zaptuara nga bizneset. Trotuaret dhe hapësirat publike të zaptuara nga bizneset janë një shqetësim i vërtet për banorët e Vlorës. Parë që nuk ka, është po ndërtuar në për fshatat këshu, rreth e rreth, se këtu vend bosh nuk ka, beton është tër Vlora. Duhet të kujdesim për midisin që dhe ajo të na japi. Ne nuk kujdesim lozhat që është. Kanalet bëkuara, dhe të bërim hish, karike të ndej, karike këtej. Ska asgjë, unë kam qëllë 10 vjetë jashtë, dhe kur kam arë këtu, betonizim kam parë, asgjë tjetër. Bukuria e Vlorës ka ikur, nga betonizimi. Ska aktivitet për fëmijët e vegjën njerë, ku të lozi, ku të bëjmë. Gjo është do gjë është apartamente, gushtira, vështirësia, nga të gjithanë. Unë e komentoj se shteti këtu bashkja nuk punon mirë. Bën nga një show, nëse ju kujtojt juve t'i hoqët dikur, edhe bashkë me këtë qëmë thamë prit e pasjave do vedose, prapë dhe prapë vedose. Kreu i policisë bashkjake me itin Meqia thot se ka munges të theksuar të strukturave, duke bërt pa mundur zgjidhje në një kohshme të të gjitha problematikave të qytetit. Gjithë problemi është e ambulantët, ajo që dhe ju me drejtë e cilësuat rrure e re, prania e festave tashme, tjere tjere. Në bashkë po mendohet për krijimin e një tregu të gjë zgjallë që quhet. Ne i heqim para shkollave, ju i kemi parë. Ikën larguhet policia që nuk ka mundësit që ndroj gjatë në një shkollë, se të janë shumë e shumë shkollë. Anarshia në zbatimin e ligjit ka depërtuar aq keq, nuk zgjidhet pjesë të vogla. Kryeinspektori thekson se me afrimin e festave të fund vitit, rritet edhe më shumë nevoja për kontrole, sa i takon abuzimeve apo konkurencës së pandeshme të shitësve ambulantë. Bllokimi i kanalit kullues nga mbeturinat e papastruara ndër vite ka bërë që rreth 30 familje në Dërmenas të Fierit të përmbyten. Kanali rreth 1 kilometër i gjatë mbledh ujrat e disa fshatrave, por me gjithë ankesat e vazhdueshme të banorve nuk është pastruar ende. Rreth 30 familje në Dërmenas të Fierit janë përmbytur për shkak të bllokimit të kanalit kullues nga mbeturinat. Banorët thonë se kanali kullues prej vitesh nuk është pastruar dhe për pasoj nuk tërheq dot ujrat duke i këthyr ato mbrapsht. Kam 3 dit i heq ujt ba me pomë. Kështu që nuk në ndimon njeri këtu neve fare, atat komunës ka niku të tërë, nuk vi njeri këtu fare. Vete unë të kaj administratori të komuna, a i thas kam qa bete, nuk kam unë saj forës saj bete gjera taj. Dhe me kemi lagështit madhë, ja dhe frasullet i nëzora, grurin ati e në misin, në ufutujt, nuk e pam. Dhe një të janë bushu plot të lopës, qa do benjim, ku do vinjim, unë isha me smur, njerës nuk ishim burri, plak, shumë keqë. Neve përmbytemi gjithmonë sa erë që bjen shirat këtu. Arsyja kryesore që mbytemi ne, është blokimi i kanalit kryesor, kolusi që është derdhë ujrat e zeza, duke filluar nga pallati këtu, vetë deri atje është gati 500 metra larkë. Edhe ky kanali kthehet prap e vinë na mbyt neve komplet. Kanali, rreth 1 kilometër i gjatë, mbledh ujrat e disa fshatrave të zonës së Dërmenasit, i cili edhe pse është ngritur si shqetësim, deri tani nuk ka marrë zgjidhje. Fokusohemi pak minuta në zhvillimet e arenës ndërkombëtare. Britania e Madhe është identifikuar nga ekspertët si objektivi i radhës për sulme terroriste nga ISIS pas goditjeve në Paris. Ekspertët thonë se xhihadistët e lindur në Britaninë e Madhe janë ngarkuar që brenda pak javësh të ndërmarrin sulme të ngjashme me ato të Parisit. Zyrtarët e lartë europian dhe ekspertë të sigurisë kanë paralajmëruar se targeti i radhës ISIS pas sulmeve në Paris është Mbretëria e Bashkuar. Shtypi britanik njofton se xhihadistët e lindur në Britani, të cilët kanë shkuar më parë në Siri, kanë marrë direktiva që brenda pak javësh të ndërmarrin sulme në Britani të ngjashme me ato në Paris.
Shanset për sulme në Mbretërinë e Bashkuar bëhen më të mundshme pas miratimit të sulmeve ajrore ndaj ISIS në Siri nga Parlamenti Britanik gjatë kësaj jave. Ndërkohë, policia britanike po heton lidhjen mes terroristëve të Parisit dhe celulave të terrorit në Britani. Një nga tentatorët e Parisit ka bërë disa telefonata me një person në qytetin anglez të Birminghamit, ndërkohë që një tjetër thuhet se ka bërë disa udhëtime në Londër dhe në Kent, në juglindjet e Anglisë, vetëm pak përpara këtyre sulmeve. Sulme terroriste në Paris që ndodhen më 13 nëntor dhe shkaktuan 130 të vdekur e mbi 300 të plagosur, kanë shkaktuar frikë në të gjithë Europën e botën dhe kanë rritur vigjilencën dhe masat e sigurisë, kryesisht në kryeqytetet evropiane. 16 persona kanë humbur jetën, ndërsa 3 persona të maskuar hodhën bomba në një restorant në Kairo, kryeqytetin egjiptian. Policia nuk e ka sqaruar ende motivin e sulmit, por Egjipti është përfshirë së fundmi nga një val sulmesh terroriste. 16 persona kanë mbetur të vdekur në kryeqytetin egjiptian Kairo, pasi u hodhën bomba zjarri në një restorant, thonë zyrtarët. Sulmi ndodhi në zonën Agouza, në qendër të qytetit. Sipas mediave vendase, 3 persona të maskuar hodhën bomba në lokal, ku ishte edhe një klub nate. Ende nuk dihet nëse sulmi është kryer nga militantë të Shtetit Islamik, sipas agjencisë së lajmeve Reuters. Një nga të dyshuarit kryesor të ngjarjes mendohet të ketë qenë një ish-punonjës i lokalit. Viktimat kanë vdekur nga plagët e marra nga djegjet ose nga asfiksia nga tymi, pasi mësohet se lokali ndodhi në katin e nëndeshëm, duke bërë kështu të vështirë daljen prej andej. Kairo është sulmuar shpesh nga një sër sulmesh ndaj forcave të sigurisë ose civilve, me autor të dyshuar si militant të Shtetit Islamik. Kryengritja islamike u intensifikua pas përmbysjes nga ushtria të presidentit të parë të zgjedhur në mënyrë demokratike, Mohamed Morsi, i cili gjendet në burg. Një nga policët që hyri i pari në ngjarjen e Kalifornisë tregoi për skena makabre me trupa të shpërndarë gjithandej. Ai tha se ishin detyruar të ecnin mbi kufoma për të ndalur autorët e sulmit. Policia po përpiqet të zbardh motivin e kësaj ngjarje që shokoi krejt Amerikën. Një nga oficerët e parë të policisë ka dalë në një konferencë për shtyp ku ka folur për skenën e vrasjes në San Bernardino, të cilën e ka përshkruar si një masakër të vërtetë. Oficeri Mike Madden tha se ati dhe kolegve ju është dashur të kalojnë mbi trupat e pajet e mbi personat e plagosur për të kapur agresorët. Gjatë sulmeve një çift bashkëshortësh vran 14 persona dhe lanë të plagosur 21 të tjerë në San Bernardino. Pas një operacioni të policisë, duke shkëmbyer zjarr me autorët, këta të fundit kanë mbetur të vdekur. Më vonë, policia kreu kontrollet e nevojshme në banesën e tyre, ku u gjetën bomba, armë të ndryshme dhe mira fishek. Mbrëmjen e sejntes, mira qytetarë, miq dhe të afërm të viktimave morën pjesë në homazhet që u bën në nder të tyre, ku kanë ndezur qirin duke u solidarizuar me ata që humbën jetën. Policia ende nuk ka gjetur një motiv përse ka ndodhur sulmi që u mori jetën 14 personave e plagosi 21 të tjerë, por lidhur me çështjen ka nisur hetimin për të zbardhur gjithë detajet e ngjarjes që ngjalli panik në San Bernardino. Shqiptarët kërkojnë punë dhe fajsojnë Ramën për papunësin, ashtu si që dikur fajsonin diktatorin Enver Hoxha. Ky është një nga konkluzionet që kanë nxjerrë gazetarja e BBC në reportajin për Shqiprinë. Hijet e së shkuarës titullohet reportajji që trajton ndikimin e tyre në jetën e sotme të shqiptarëve. Gazetarja e BBC-s, Maria Maragronis, i ka kushtuar një reportazh Shqipërisë në të cilin është fokusuar më tepër tek hijet e së shkuarës e ndikimin e tyre në jetën e sotme të shqiptarëve. Fillimisht, gazetarja ka vizituar Spaçin, vendin ku ka vuajtur shumë persona dënimet e regjimit komunist, dhe ka folur për të shkuarën e Shqipërisë së bashku me Fabian Katin dhe Fatos Lubonjon. Pas Spaçit, ndalesa e radhës ka qenë në Tiranë për të trajtuar çështjen e bunkerit, i cili ka provokuar shumë protesta nga të përndjekurit. Gazetarja Maria Maragronis thot se autori i saj është vetë kryeministri Edi Rama, teksa flet për Ramën, ajo cilëson atë si një artist, i atit të cilit ka qenë antari Partisë Komuniste. Pas këtyre çështjeve, gazetarja është marrë me situatën e vështirë ekonomike në të cilën gjendet Shqipëria. Ajo thot se qytetarët në rrugë kërkojnë punë dhe fajsojnë Ramën për papunësinë, ashtu siç dikur fajsonin diktatorin Enver Hoxha. Duke ndryshuar njëherësh tematikën, juftojmë të ndiqni një blok të shkurtër me informacionet më të fundit nga showbizi ndërkombëtar. Që prej ndarjes nga supermodelja ruse Irina Shayk kanë qarkulluar shumë emra femrash të famshme apo jo, të përfolura për një romans të mundshme me asin portugez, por këtë herë emri që përflitet është një mashkull. Në emisionin televiziv sportiv Touch Pass Mos Po, në një nga televizionet franceze, gazetari sportiv francez Daniel Riolo foli për një lidhje të mundshme të Cristiano Ronaldo dhe trajnerit të tij personal në kickbox.
Heather Harry. Ronaldo dhe Harry janë më shumë se sa miq, ai udhëton 3 deri në 4 herë në javë me avion vetëm për të takuar, kështu ka deklaruar ai. Këto zëra përforcohen akoma më shumë nga raportimet në media spanjolle që thonë se portugezi ka udhëtuar shpesh me avionin e tij privat drejt Marokut për të shpenzuar kohë me të. Në një tjetër fakt që i hedh më shumë benzinë zjarrit, është edhe aktiviteti i Ronaldos në rrjetet sociale, pasi i Realit ka postuar një sër shprehjesh të afërta me trajnerin e tij. Mariah Carey ka përfunduar në spitalin e New Yorkut për shkak të gjendjes gripale, është raportuar nga TMS. Këngëtarja ka qenë e pranishme në promovimin e Pier One Christmas Pop-Up Storybook, por sipas dhënësit të saj, artistja ishte në një gjendje jo të mirë që në mëngjesin e asaj dite, por nuk mundi ta anulonte pjesëmarrjen e saj. Zëdhënësi ka shtuar gjithashtu për revistën People se Carey është ftohur për shkak të kohës së keqe, por tashmë duket se e ka marrë veten plotësisht dhe do të vazhdojë me koncertet e saj që pritet të zhvillohen në fundjavë. Aktori Leonardo DiCaprio fundoset në filmin Titanic dhe vritet nga burri i dashnores së tij në The Great Gatsby, por në filmin e ri The Revenant ai ka shijuar diçka krejt të re, dhunimin nga Arusha, shkruan Daily Mail. Në paraqitjen e shkurtër të filmit në të cilin DiCaprio ka rolin e Hugh Glass, ai sulmohet nga një ari, por në fund aktori del fitimtar, ai dhunohet dy herë. Kjo është vetëm njëra prej shumë skenave në të cilat aktori përballet me shumë vështirësi. 40-vjeçari ditë më parë ka folur për këtë skenë në një intervistë për Yahoo Movies. Këto skena në mesin e shumë të tjerave ishin më të vështira që ai ka realizuar gjatë gjithë karrierës së tij. Filmi në të cilin luan dhe aktori Tommy Herty do të jepet premier gjatë vitit të ri. Zonja e zotrinj, ishte e gjithçka e përgatitur nga Departamenti ynë i Informacionit për edicionin shëndror të lajmeve, sigurisht të tjera zhvillime në kore reale nga vendi rajoni e bota dhe të gjitha programet tona i gjeni në channelvizuan.al. Faleminderit që shëndruat me ne, natën e mirë.